Krejt kena na babë, ja kena vlla, ja kena motër, ja kena dani kan. Edhe na vdesin. Dani kush. Jeta qështu është. Dikush lind, dikush vdes. A kupton. Ama kur na dek baba, na i lën teshat. Edhe na çka bojna, ato teshat i vnojna një zllak aty. Edhe sa herë t'i shofna na teshat e tina, na kaplon një mërzi. A qështu? E për atë arsye, a vdiq dikush, po, a i lan do tesha, Po, shpërndajme sadaka dhe një. Ha? Mos u marr mo me atë, me atë botë. Ha? Që sa herë që t'i pash, ti m'u mërzit, apo ta. Ja, teshat e të vdekme, m'i hek pi shpijës, m'i dhonë sadaka njerëzve. Ha? Që mos m'u po përmallu ti, se përmallimi nuk sjell sene të mira, po sjell dame nëpër shtëpitë tonë. A jeta vazhdon, hec përpara, edhe s'ki nevojë ti m'u përmallu, ja m'u marr malli për ndonjë sen çka e ka pas baba jot, ja vllavi jot, ja gruaja jote, ja ndonjë kush i afërmi i joti. Po, menjëherë, heki. Edhe ashtë, do thot, pi traditës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kjo punë.